Si duket, Alba dhe Labi janë standard. Po, më pëlqen shumë vetëbesimi i Labit, nuk është lojtar. Leonora, e prisje me që... A deshte me shtu? Me tregu Drini diçka, s'kom muj mi dëgju me vëmendje se aq ftoft e kam. Aha. U plevitose dhe ti? Shumë, është shumë ftoft. Shumë po më pëlqen kjo fjalë. Jo, pat nominim edhe nga inatet edhe pikërisht për shkak të mospjesëmarrjes në ditëlindje të Dolçes. Dhe për herë të parë Dolçe sot mori 4, për pak sa nuk u fut në nominime. Unë do doja shumë të futej Dolce në nominime. Për mua ajo është rikthyer shumë fuqishëm, është i ka hyrë lojës. Ka filluar të kuptojë mbase edhe pak mentalitetin, ka filluar t'i njohë më mirë. Më bërë shumë përshtypje nominimi i Kushtrimit. A po? Do me thënë, ai tha, pasi që mora vesh që isha më pak i preferumi, e ndrova. E thash unë, okej, do nominoj të paktën dy lojtarë që janë diku dobët. Po, mendon që mund Po, po. që mund t'ja, që ai mendon që mund t'ja dali, e kupton, nominimit. Dhe shkon nominon Klodin dhe Klotrimin. Po i dënë të ndark. I dënë të ndark, që më ta i darkën Nuk e di, do me thënë. Jo, po këtu, unë e kam thënë gjithmonë dhe vazhdoj ta rithem që tek nominimet kuptohen lojtarët e vërtet, cilët kanë strategji dhe janë lojtarë. Mirë.